Ministri turk i shëndetësis ka dhënë një njoftim të rëndësishëm të cilin e ka shpërndar edhe ambasada shqiptare në Turqi, në të cilin thuhet se nga e hëna e 28 dhjetorit, Turqia do të kërkojë që të gjithë pasagjerët që mbërrin përmes rrugëve ajrore të kenë me vete rezultat negativ të testit PCR jo më të vjetër se 72 orë para nisjes së tyre, pikërisht për të shmangur infektimet e mëtejshme të COVID-19, pasi numri i të infektuarve është rritur dhe pas shfaqjes së versionit të ri të virusit në Britaninë e Madhe. Dhe mëtej thuhet në këtë njoftim se nga 30 dhjetori ky rregull vlen edhe për të gjithë udhëtarët që mbërrin përmes rrugëve toksore dhe detare në Turqi, duke shtuar që kjo mas do të vazhdoj deri në datën 1 mars 2021 të zbatohet. Në këtë mënyrë duhet që të kemi edhe rregulla shtese dhe për udhime drejt Turqisë, pasi deri në këtë moment Shqipëria ka pasur mundësi të lëviz lirshëm drejt këtij destinacioni, por siç duket tani duhet kemi parasysh këtë rregull.